bashkë me bashkëshortën, kanë vizituar sot ambientet e fabrikave të Devoli Corporation. Ata janë pritur nga aksionari i Devoli Corporation, Shkëlqim Devoli dhe antari i bordit Adriatic Kelmendi. Ambasadorit janë prezantuar hapësirat e fabrikës së miellit Temsilosi në Zërz dhe Komodita Home në Gjakov, ku kanë ndjekur nga afër proceset e prodhimit. Nikoqirët gjithashtu e njoftuan ambasadorin Malaj për bashkëpunimin që njësitë e Devoli Corporation kanë me Shqipërinë. Ambasadori Malaj ka nënvizuar se shembullin e afarizmit të Devoli Corporation në të dyja shtetet duhet të ndjekin edhe ndërmarrjet e tjera nga Kosova dhe Shqipëria si dy shtete vllazërore. Si për marsi, Devoli ka thënë përfaqësuesit të shtetit shqiptar se me bashkëpunimin e shtuar tregtar ndërmjet dy vendeve, shtohen edhe gjasat për rritje më të madhe ekonomike në rajon.